para se të fillojmë, do ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Gjetja e një sendi të rënë apo të harruar nga dikush tjetër në rrugë apo vende të tjera mund të duket emocionuese. Mundësia është që sendi të merret dhe të kërkohet për pronarin e saj, e nëse ai nuk gjendet, sendi përdoret nga ai që e ka gjetur. Mirë po nuk funksionon kështu, të paktën për sa i përket USB-ve apo sendeve të tjera të ngjashme. Kjo pasi hakerat të ndryshëm kanë filluar të përdorin taktika të tilla për të vjedhur të dhënat e mira personave që rastësisht gjejnë një USB në rrugë dhe nga kurioziteti e fusin atë në kompjuter për të parë se çfarë ka brenda. Në fakt, ajo që gjendet brenda është një software që merr të gjithë të dhënat e tua dhe përmes internetit i transferon ato tek hakerat. Kështu misioni kësaj USB të humbur u përmbush. Kështu që mos e merrni një USB që nuk e dini se kujt i përket dhe ta provoni tek kompjuteri juaj.